numri i rasteve të dhunës në familje në vendin ton ka marrë për masa shqetësuese. Çdo ditë raportohen raste ku viktima zakonisht janë gratë dhe vajza që përjetojnë dhunë psikike e fizike nga bashkëshortet e tyre dhe antarët e tjerë të familjes. Një rast i tillë është denoncuar së fundmi nga një 57 vjeçare në Lipjan, e cila e ka raportuar burrin me të cilin ka bashkëtuar për dhunë në familje. Sinjali mëson se viktima ka deklaruar se i dyshuari vazhdimisht ka ushtruar dhunë psikike ndaj saj, duke i shkaktuar shqetësim me frikë. Përballë kësaj situate, viktima ka kërkuar ndihmë në polici dhe ka deklaruar se nuk dëshiron që të vazhdoj bashkëtesën me të dyshuarin. Si rezultat i raportimit, i dyshuari 77 vjeçar është arrestuar dhe është shoqëruar në stacion policor për intervistim. Pas përfundimit të procedurave policore, prokurori i shtetit ka urdhëruar iniciimin e rastit në ndyshimet për kryerjen e veprës penale, dhunë në familje.